Bëhet fjalë për vendimin e Këshillit të Ministrave për indeksimin e pensioneve në nivelin 6% në krahasim me çfarë ishin pensionet më parë. Me këtë indeksim të dytë, ne e çojmë rritjen e pensioneve për vitin 2022 në nivelin 9.5% në krahasim me pensionet që merreshin në fund të vitit kaluar. Nga ky vendim përfitojnë të gjithë kategoritë e pensionistëve, pra rreth 678.000 pensionistë, të cilët nga pensionet që do të marrin në muajin tetor, pra ky vendim hyn në efekt që me pensionin në muajin shtator, do të kenë një rritje të pensioneve të tyre në nivelin 9.5%. Gjithashtu, morëm një vendim tjetër shumë të rëndësishëm, përsa i përket rritjes së pagës minimale në shkallë vendi. Ju e mbani mend mirë që ne në muajin prill, pjesë e paketës rezistencës së parë, e rritëm pagën minimale nga niveli 30.000 lekë që ishte në nivelin 32.000 lekë. Me vendimin e sotëm, paga minimale do të hyjë në fuqi në nivelin 34.000 lekë dhe ky është gjithashtu një vendim i cili prek një numër të madh të punësuarish, janë mbi 200.000 të punësuar të cilët përfitojnë nga vendimi që sot u mor nga Këshilli i Ministrave. Pra në total kemi rreth 900.000 qytetarë shqiptarë që përfitojnë nga rritja e pensioneve dhe rritja e pagës minimale nga dy vendimet që sot u morën në mbledhjen e Këshillit të Ministrave. Ministri i Ekonomisë nga televizioni ABC. Në kushtet kur qeveria deklaron se ka mundësitë kufizuara për të ndihmuar shtetin nevojë, në kushtet po kur nga prapë qeveria na sugjeron një temperaturë optimale për të larë rrobat, si është e mundur që qeveria lejon që në këtë godinë, për afërsisht në këtë obor, të tenderohet një fond i madh, 3.7 milion euro vetëm për një instalacion? Në fakt, unë mendoj që sot vëmendja duhet jetë tek nismat dhe vendimet që qeveria ka marrë me qëllim keni pyetje tjetër? Ju lutem që ti përgjigjem një herë mirë. Është pikërisht këtu vëmendje për mënyrën se si paratë publike përdoren në funksion të dekoracionit të kryeministrisë apo të ndihmave dhe nevojave reale që qeveria shqiptare i adreson të qytetarët e pamundur për të financuar efektet e krizës. Atëherë, faleminderit edhe një herë për pyetjen dhe për riktheksimin. Ne gjatë javës së kaluar prezantuam gjithë paketën e rezistencës, e cila në total e shton fondin e mbështetjes së qeverisë shqiptare për të përballuar krizën që aktualisht po përballojmë në nivelin 43 miliard lekë. Është një paketë e konsiderueshme, janë fonde të cilat, sa për të dhënë një ide të çfarë përfaqësojnë këto fonde, përbëjnë rreth 65% të buxhetit që qeveria shqiptare ka pasur mesatarisht në 5 vitet e fundit për investime dhe financim të brendshëm. Pra, bëhet fjalë për një fond i cili i është vënë në dispozicion kryesisht qytetarëve shqiptar, familjeve shqiptare për të përballuar efektet e krizës në mënyrë që buxheti i familjeve shqiptare të afektohet sa më pak nga kjo krizë që ne po përjetojmë. Nga ana tjetër, ne kemi bërë transparent dhe evident gjithë vendimet që kemi marrë me qëllim shkurtimin e shpenzimeve buxhetore, qoftë ato operative, qoftë ato kapitale. Ky është një projekt i cili ka qenë i parashikuar, është një projekt i cili futet në zbatim dhe në paketën e projekteve të fondit shqiptar të zhvillimit dhe është një projekt i cili inicion këtë vit. Ka dhe projekte të tjera që inicion këtë vit, pasi për përballimin e një krize është shumë e rëndësishme ruajtja e gjithë parametrave makroekonomik të vendit. Është e rëndësishme që ne të gjendemi në suport të gjithë familjarëve shqiptar dhe gjithashtu ne të marrim masat me qëllim që rritja ekonomike të vazhdojë, që investimet vazhdojnë, pasi të gjithë investimet çojnë në rritje apo mbajtje të qëndrueshme të nivelit të punësimit në vend, që është gjithashtu një indikator i mirëqenies së familjeve shqiptare në vend apo i mos reduktimit të mirëqenies së tyre. Nuk duhen konsideruar çështjet në veçanti, por në kompleksitetin e tyre. Faleminderit. Pyetja tjetër, Euronews
Zonja Ministre, edhe sa kohë do të funksionojnë dy bordet e ngritura nga qeveria për naftën dhe për produktet ushqimore? Faleminderit për pyetjen. Ne kemi marrë një vendim në sapo lufta filloi të shfaqë efektet e veta në vend dhe sapo çmimet e madhrave të konsumit filluan të rriten, një vendim i cili nuk përkon me politikat tona afatgjata, pasi ne kemi vendosur shumë kohë më parë që nuk jemi një qeveri e cila mbështet tregun e lirë, e cila mbështet përcaktimin e çmimit nga oferta dhe nga kërkesa dhe jo ndërhyrjen e shtetit në përcaktimin e çmimeve. Megjithatë, kohët e jashtëzakonshme duhet dhe na ndikojnë të marrim vendimet e jashtëzakonshme. Dhe kjo është arsyeja pse ne vendosëm të formojmë këto dy borde. Dhe nga analizat që kemi kryer, të dyja këto borde kanë bërë punën e tyre me qëllim limitimin e rritjes së çmimeve në ato nivele ku pa prekur spekulimet e tregut, pra pa ndikuar në çmime, të gjithë pritjet inflacioniste që tregtarët mund të kenë për rritjen e çmimeve në të ardhmen dhe kemi ndaluar që këto pritje inflacioniste të materializohen pa pasur de facto një rritje të çmimeve në tregjet ndërkombëtare. Ne do të vazhdojmë të mbajmë bordet qoftë të çmimeve të karburanteve, qoftë të çmimeve të disa artikujve kryesorë të shportës, përsa kohë që do vazhdojmë të jemi të ndikuar nga rritje eksponenciale e çmimeve ndërkombëtare në bursat ndërkombëtare të karburanteve dhe ato të ushqimeve, me qëllim garantimin që qytetarët shqiptarë të paguajnë çmimin më të ullët të mundshëm për këto produkte dhe gjithashtu që të limitojmë çdo lloj spekulimi që mund të ndodhi në treg me rritjet e mëvonshme të çmimeve. Faleminderit.